Prokuroria e përgjithshme konsideron një çështje të mbyllur hetimin për kryebashkiakun e Vorës Agim Kajmaku. Përmes një shkrese, prokurori Arben Krajej bën të qartë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve se ka përfunduar hetimet për shtetasin Agim Kajmaku, duke bërë të qartë edhe vlerësimin e tij se kryebashkiaku i Vorës nuk është subjekt i ligjit të dekriminalizimit me veprën që ka kryer, por mandati i tij duhet përfundoj më një herë për shkak se ai nuk ka deklaruar veprën për të cilën ishte në hetim në shtetin grek. Nga verifikimet e kryera, rezulton se subjekti ka qenë në hetim dhe është arrestuar në flagrancë për qarkullim monedhash të falsifikuara. Ndërkohë, në vendimin me datë 13.9.2019, numër 236, fraksion 2019 të gjykatës së Janinës, është shpallur i pafajshëm. Gjithashtu, ka qenë në hetim për dy raste nga prokuroria rrethit gjyqësor Tiranë, por në të dy rastet, procedimet penale janë pushuar. Për këtë arsye, subjekti nuk përfshihet në asnjë nga rastet e ndalimeve parashikuar në nenin 2 të ligjit numër 138, fraksion 2015. Ndërkohë, konstatohet se subjekti deklarues, Agim Kajmaku, Jorgo Toto, përfshihet në përcaktimet e pikës 3, gërma Q, kreu 3, i vendimit numër 17, fraksion 2016 të kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë, kreu i bashkisë së Vorës, Agim Kajmaku, është drejtuar me një shkresë kure prokurores Arta Marku dhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, ku pretendon se nuk ka qenë në DNI për hetimin e nisur ndaj tij në Greqi dhe për veprën penale. Në shkresë, Kajmaku i kërkon prokurorisë që të administrojë në rrugë zyrtare një kopje të vendimit gjyqësor jo përfundimtar ndaj tij të gjykatës Janinës me emrin Jorgo Toto. Bëhet fjalë për ankimimin që Kajmaku ka bërë në gjykatën apelit të krimeve të rënda të Selanikut pas denoncimit të Partisë Demokratike e pasi e kishte marrë detyrën si kryetar i bashkisë së Vorës. Duke shpjeguar ecurinë e procesit gjyqësor në shtetin grek për veprën e falsifikimit të monedhave, në 13 janar 2003 me emrin Jorgo Toto, Kajmaku thotë se është shpallur i pafajshëm nga gjykata apelit të krimeve të rënda në Janin. Mos deklarimin e këtij rasti në formularin e dekriminalizimit, Kajmaku justifikon me mos dijeni të hetimin ndaj tij në Greqi. Por prokurori që ka hetuar rastin Agim Kajmakut hedh poshtë edhe këtë pretendim të tij. Nga verifikimet e kryera, konfirmohet se subjekti Agim Kajmaku ka patur DNA të plot në lidhje me faktin që ka qenë në hetim penal në Greqi dhe se ndaj tij kishte një proces gjyqësor penal në zhvillim. Kjo sepse ai është arrestuar në flagrancë dhe ka dalë para gjykatës greke, ku i është bërë ditur e gjithë procedura që do ndiqet ndaj tij. Nga ana tjetër, rezulton se subjekti ka kryer veprime konkrete për fshehjen e këtij fakti para autoriteteve shqiptare, duke ndryshuar në datë 30.3.2004 emër mbi emër nga Jorgo Toto në Agim Kajmaku, si dhe duke mos e deklaruar këtë fakt në formularin e vetë deklarimit. Partia Demokratike ka kërkuar zyrtarisht kryeministrit Rama të shkarkojë kryebashkiakun e tij para se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'i heqë mandatin pas shkresës së prokurorisë së përgjithshme.